Tashti të kapën nevojtarët. Kë ke nxi? Ngam. Të kapën nevojtarët. Nevojtarët, për shembull, ka bu aksident në 2 të natës, edhe u shkon në më thirrë mu në 2 të natës. Kush ka bu aksident? Njerëzit. Unë i kom shpërnda afër 700 pajisje mjekësore, që kanë marrë karroca, njerëz më qytetarë, mu më thirrë njerëz që s'i njoh hiç. Mu të në më thrasin njerëz që nuk i njoh hiç. Tash për shembull ka bu aksident, mu më thirrë në 2 të natës, ma prish edhe gjumin. Unë nuk kam aspari orar gjumit. Unë edhe bukën si bukë që ha unë e ha rrugëve. Për mi shpërnda unë qëto pajisje, unë mas pari s'kom pas as kerr. A di sa kerrin e huj mu më ka ra me hypën nëpër këtë Kosovën? A di që do të thot tonë kohën me energjia me njerëz, që ti që ata njerëz, ka disa, jo gjithë, se ka shumë njerëz të mirë, pa dyshim, ajo nuk diskutohet, mirë po ka, do më thonë, edhe shumë njerëz që deri të kum qu qatë karrocë, për shembull me qu në Gjakovë, ose me qu Prizren, ose Ferizaj, mu ma ka hongër nervin. Nervin edhe plus tu ka gju mënyra tjera. Do më thonë, për mja quni që të karrocë, që ko marrë pe qitina, do na mu rujt me donatorin, do na mu rujt për shembull prej medjave, do na mu rujtën prej qytetarëve, prej nevojtarëve, ka person që 99 mira, veç pse s'ke mujt mja plotësu një dëshirë kur e kom pas në spital që tash verës, mi ka kthy, do më thonë, 6 veta kundër, pas një arsye. As më ka pyet a ki a s'ki tyra, as më ka pyet çfarë gjendje jam une, as më ka pyet me çka po ballafaqona, do më thonë direkt më ka shku sulm, plus i ka kthy edhe 6 veta tjerë kundër meje. E di son një është keq ti, une... Une i besoj të. Qyre, E kom kalu një. se po munona mu përmbaj, veç Ma. Nonën në spital. Për mu është e rëndë me dy njerëz të smut. Me dy njerëz të smut. Krejt sy që shumë kam burë rrudha, para kohe. Është shumë e rëndë kur të sulmojnë tjerë, kur ti në atë ditë ju e buk edhe në fund gjuj me gurë. Po, se kjo, ta po mund ka ndodhë. Se jam Pra, shumë besoj. pellë këtë rrugë. 7 vjetë, nuk jem pak. Individ, vullnetar, me shkatërru dhe vetën tone. Cili njeri e bën këta? Cili njeri e bën këta? Ka shumë sene që publiku nuk i din se unë nuk i kom shtjellu. Kur më ramit për humanizëm kom dërgu aktivitetet që i kom majt, ndihmat që i kom marrë, kom gazu vetëm gjana pozitive. Te të është kjo. A të kujtohet kur kom thonë unë që nuk është njëjtë sikur me kon model, me marrë trupin tënd, ruje veshe. Sikur me marrë veç trupin tënd me vete dhe me bo një sfolat, sikur me pas përgjegjësi që të gjuhën, a shteti, a ministria, a donatorët, a nevojtarët, a qytetarët, a mediat, unë jam qëto në midis. Veç me njërin me bu mu prish, këputet rrema. A din sa është e rëndë, sa raste ka raste që del me donatorët ngon, 4 orë, 6 orë, në fund çohet, para se me dalë, ba kjo thot kom të nimu, edhe në fund, veç ta hup kohën, ta e premtimin, në fund t'lanë me kishta ngoj. Unë që tash kur e kam pas zyrën, te kjo, shpo thirrë kjo rruga pre, Muharrem Fejza. Bile, Po, kjo te rruga B, kjo afër rruga B. nona e Po, pas Sasës, banesë aty. u ko zizar tonë, mund me pyet edhe Sasën, se unë kam dëshmi sa dush për këtë punë që e kom bo. Më ka thonë për 5 vjet ta paguaj qiran, alo pa, një vjet e diçka do më thonë kur u bo, më kalon me 2200 euro, do më thonë borxh, edhe u largu komplet në heshtje. Tash unë u dosh me dal me lloj-lloj njeri për mi siguru që ato 2200 euro se s'kom pas as rrogë, me dal me lloj-lloj njeri, me shtirë për me mujtë me pagu, do më thonë, hapësirën, lokalin, se unë që aty kom lënë donacionet. Unë e kom rreziku edhe veprimtarinë teme, e kom rreziku moralin teme, e kom rreziku vetën teme. Edhe emrin familjes. E familjes e të tona. Po. Unë mas mori as për familje s'kom pas ku me ditë sa të merë me tjerë. Pak vllavin, pak nanën, plus, do me thonë, 700 veta kanë marrë ndihma për meje. Një shtrat elektrik ti ki 1500 euro, për meje ke marrë pas një cent. Pas një cent, ke marrë karrocë 10.000 euro. Këto nuk janë ku me ditë sa ndihma, po edhe qëto të vogla që unë i kom bo, unë jam lëndu intenziv. Pa pikë fitimi. Se cila ndihmë është ndihmë ato. Që tashti, a beson Zot që, do më thonë për 7 vjet që pi bëj tash, një veturë na e kam prunë vlerë 5.000 euro, qatë veturën e kam edhe në emër shoqatës, edhe vllavën e bajtën kohën. E disa njeri u kon tu pëlsit, pse na i kam pru plus që ajo makinë, ma shumë rrinë durët mjeshtërve, se durët mia. Se ma ka shit me motor të prisht, me grane, me interkulere, plot gjona tjera që unë si marrë vesh mirë pjesës kerrit. Tash paramendove se me thonë ata shyqyr që erdhë kësajna, se kjo nëse nuk e ka një kerr që është duhet, Se unë e shporton se unë e ndihma. kryen edhe shërbimin. Mbese mu gëzu, direkt, a, vaki që të kerr, plot. Kit kerr vaki e ka bli 20.000 euro. Po kush janë ata? Plot, plot. Fort, Plot mëre njerëz qytetar, Po, më të afërmit, qytetar. xhelozi. E disa rastet, unë jam akuzu dhe s'm ka nimu njeri gjallë, unë kom veç individ edhe vullnetar. Për që ta unë, pse të keshi këtu, pse foli se kam ize mas veshi, se sikur shoqata jam të shkon e fuqishme, edhe kisha pasur e tyra, unë isha rupi publikut. Po mu nuk është që Në tepër pak njerëz mu më kanë nimue. Jo mu personalisht, po individëve, nevojtarëve. Ama mu si shkurt, do më thonë, mu s'më kanë nimu njeri gjallë. Përpos që ai donatori, që atë veturën që ka dhuru dhe ato, më thonë e përdori për shoqatë, plus intensiv për vlla. Me hi me kontrollu profilin tem, Facebookun tem, se shumicën e raste komentues, mu nuk, mas pari nuk më ndjekun. Do të më ndjek, do të me kontrollu profilin tem edhe me këshyrë që çdo sen unë kom qenë transparent, që kom qitë me fotografia, kom mbulu fytyrat, që njëti dhe amaneti ka shku vendin e vet. Kjo është rrugë, qatë shumë të thonë bën, qatë shumë, veç për zyre, unë i kom bo 53 takimi, i kom marrë 53 refuzime. Brenda një viti ti veç ato refuzime mi marrë, besom Zot që energjia të bjen zero dhe një vetën, do më thonë nuk ki ku me ditë sa vullnet. Veç ato refuzime mi marrë. Unë do më thonë, hala një zyre prej shtetit nuk është që e kam. Po, E tash ky që për shembull e bën një të mirë, na s'jena të barabartë, se ky e bën një të mirë, po ky e bën pe teprice. Ama une, pa famë, pa njerëz, pa punëtor, pa t'hyra, mas pari nuk kam marrë zyrën e parë, unë me një tost 50 cent dhe kom mojt shpirtin. Me një tost 50 cent dhe kom mojt shpirtin. Nuk kom guxu me hongër bukë të mëngjes. Po kum, u dosh me prit orën dhe të bëhet 5, me hongër qatë tost në orën 5, që me mujt më qëndru organizmi edhe për orën dhe në 12 natës. Unë as bukë, s'kom mujt më ngi që Shumë, shumë sa një keq është kjo, veç po thëmi. E, cili njeri prej neve që të ka bashkëjetu në për shtëpia persona me nevoje të veçanta. Unë e kom bashkëjetu ka 7 muaj ditë. Një femën e kom la, kom vesh, e kom modh 6 herë në dite. Ka pasur rast, do më thonë që ka kry urinën, e ka bu urinën, e ka bu nevojën. Kur e kom marrë për rrugë. Kën. Jo, për juve këto po du, po du më ta bo dallimin në aspektin e hjekave. Po jo, po s'ki nevojë me bo dallimin, se qëre, se cili njeri i ka hjekat e veta në profesion të vetë dhe në jetën e vetë. Po na e cekëm humanizmin, e cekëm humanizmin edhe te që i bëj baras. Nuk jemi baras. Asnjëherë nuk them qëre, ti shumë keq për shkak të kalu. Për sfidat e tua dhe ishalla po gjithmonë lehtësohen ma shumë edhe gjithmonë kanë me pas njerëz sa ma shumë që kanë me nimu. E po që kështë arsye që po du mu po du mu posu jashtë humanizmit. Që pe thu që to cili pe juve ka bo qëto se unë e kum bo, direkt është në Kjo i bjen që nuk jena të barabart në aspektin e provojës, edhe nuk jena të barabart në aspektin e dhimtës. Eksakt, se cili njeri ka dhimtët e veta. Ku pe din të po dhimta më shumë e madhe se jotja, po jotja më e madhe. Po flasëm jashtë humanizmit. Mos del jashtë temës. S'po flasëm jashtë humanizmit. E lidhe për humanizëm. Mënyra qysh po e krahason për humanizëm. Jo, a u kyç për humanizëm? Jo tha njëjtë është. Unë e thash me dhon prej tepricës. Në raste caktume kur don ti, është diçka tjetër. A mu me pas punë, qështu qysh e kom bo une, nuk jena të barabartë. Puna për shembull e dhimtës në momentin që ti mashtrohesh prej dikujt Nuk është dhimtë, është gënjim, se ti e bën prej dëshirës. E bën prej dëshirës, e ke bo një herë, nuk e bën ma dhe u kry. Ose zgjedh dikën tjetër. Po ta them vetëm një rast. Më fal, Ibro. Po, për shembull, kur ja nisa unë lagje në anën tjetër, edhe tre lagje kom bo, tash emër s'po përmendi, edhe iniciative morën do ma herët që e kanë nis. Ti e një e ka lokalin pak më madh se ti, po e një kush është, tash po du me e përmend. Edhe morën iniciativën ata të tentun, sepse 800 metra dhe 1 kilometër, 1 kilometër 800 metra, larg prej villave tona, din prej rrugës kryesore, me dreq asfalt. Kur morën iniciativën, a unë e bona asfalt në lagjen time, asfaltin e parë, deri do disa parë muaj ka e Lloqi. Kur e morën iniciativën ata, kur erdhën me një çmimore, e pash që edhe në asfalt po dënë me vjedh ata. Thash, opa. E mora unë iniciativën, edhe 100 e diçka mijë euro më ka kushtu. Edhe kur i thash ka 400 euro me pagu çdo shtëpi. Njëri më dha 400 euro. A di ç'më ka thënë fund? Si ki bo ti asfaltin? Ajo prishke kjerin çdo ditë e prishke kjerin dhomë, lloq. Tha ti ki dash me vjedh këtu. Po vjedhë mërë 104 diçka mijë euro, kom dhënë unë as 10 mijë euro s'jam mbledh. A po që është? A di, unë të plotësisht E unë për që ta nuk ka kalu në këto sfida. Nuk ka kalu. Edhe e kuptoj, a di, nuk e, po, nuk e, nuk e them. Që të ke ky humanizëm jemi njëjtë, se unë se ti jemi njëjtë. Jo, se jemi njëjtë. Nuk jemi njëjtë. Se ti bish mi numru numrin, për shembull pas punë me 700 nevojtare, e sa janë për shembull donatore, njerëz, televizione, lobime, gjana tjera, kjo psiqikën edhe shpirtin ta ngarkon tepër. Me bo një të mirë pej teprice, s'ki çka mu lëndu. Amo me bo pej pamundësive, sikurone, pa famë, pa mjete, pa njerëz, është rrugëtim tepër i vështirë. Hajde të tregoj diçka. Toni, hajde një sekond.